Përfaqësuesit e biznesit të thertoreve të certifikuara kanë ngritur shqetësimin për funksionimin e bizneseve paralele, të cilat veprojnë jashtë standardeve dhe u bëjnë këtyre të fundit konkurrencë. Unë po ta them, ka dyqanin sipër kanalit dhe mrapa më parë të trenë BC-n që ka pas mrapa e ka këtu në pikë zere. Unë kam 2 vjetë, 2, 3 vjetë që nuk kam asuvoj mërdëni me frejtën, sëpse, kur e kam tregur ka thënë njërë, nuk e shohë të vetën pa pikë zere, unë tha. Drejtori i Autoritetit Kombëtar të Ushqimit Dritan Seko tha se monitorimet në terren janë të vazhdueshme, ndërsa do të merren masa edhe për rastet konkrete të denoncuara. Nuk ekziston asnjë pikëthërie e licencuar në Lushnjë. Kështu që nëse janë, edhe ju thoni që atëherë nëse janë, më thoni ku janë, janë për të mbyllur dhe për të ndjekur ku janë. Diskutimet u zhvilluan gjatë takimit të organizuar nga Qendra e Eksporteve Shqiptare dhe Shoqata e Industrisë së Ushqimit, të drejtuara nga Alban Zusi, me qëllim nxjerrjen e problematikave për thertoret edhe tregtimin e mishit.